Dear Agim, it was a pleasure to meet you before the national and the local elections. Related to this, I saw a man who was passionate about the continued development of his city in your role as the mayor, a post which you have held before. I truly hope, wish and believe that you will be successful and we can continue to have discussions about sport and infrastructure projects. We are all crossing our fingers and hoping that you're successful. Good luck from all of us over here. Materiali që sa po ndoqëm ka të bëj pikërisht me një nga sukseset apo projektet e komunës së Ferizajt. Dhe të ftuar kemi kryetarin e Ferizajt, zoti Agim Aliun, me të cilin do diskutojmë për shumë çka rreth qytetit apo komunës së Ferizajt. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për ftesën. Mirëmëngjesi edhe për gjithë teleshikuesit e televizionit publik Kosovës dhe në veçantë bashkëtarët e mi. Është kënaqësi t'ju kemi sot në studion e programit Mëngjesit. Thamë se materiali që sapo pam ka të bëjmë edhe me privatizimin e klubit futbollistik Ferizajt, që është një mundësi shumë e mirë apo jo. Dhe është pikërisht Brian Dean, i cili shënoi dhe golat e para. Si e komentoni ju gjithë këtë sukses, zot Aliu? Po, në radhë parë, më lejoni që përmend faktin se para se të vite kjo ditë kishte një histori të takimeve me zotin Brian Dean, që është, siç e thatë edhe ju, legjende futbollit anglez, sepse ka luajtur në ekipe shumë të famshme, duke përfshirë edhe nga kampionati portugez, nga Benfica, pastaj ka në Premier League ku ka luajtur për Sheffieldin, për Leedsin, edhe për ekipet e tjera të Premier League-s, por e veçanta është se ka dhënë 2 golat e parë në transformimin e ligës angleze kur quhet Premier League edhe në ditët e sashme. Madje, siç e kam thënë edhe në ditën e privatizimit të klubit të futbollit të Ferizajt, vetëm një gjë që nuk kemi pajtuar me zotin Brandin ka qenë tifozëria, sepse unë jam tifoz i Manchester Unitedit, edhe ai pikërisht ka dhënë 2 golat e parë kundër ekipit tim, dhe kjo ka qenë mos pajtimi në thojza ta quaj, përndryshe Brandin është një mik i madh i shqiptarëve, është një mik i madh i Kosovës, është një mik i madh i të rinjve. Dhe takimi im i parë ka qenë para 26 muajsh, pra për më shumë se sa 2 vite, dhe ka ndodhur si rezultat i 2 miqve bashkëpunëtor të Ferizajt, të cilët shfrytëzoj rastin edhe t'i falenderoj. Njëri është gurbeqar nga Kosova që jeton dhe punon në Norvegji, është fjala për Francesco Morselin, dhe një bashkëtetar Joni Arber Ademit, të cilët kanë ndërmjetësuar që t'jetë ky takim me zotin Brandin pas një përpjekje jo të suksesshme me autoritetet asë kohë të komunës, sepse takimi im i parë ka qenë në cilësinë e deputetit të Kuvendit të Republikës, e pastaj zoti Brandin është bërë edhe pjesë e fushatës. Kjo storje që sapo pan shikuesit e televizionit të Kosovës është në kuadër të fushatës sime për kryetarët të komunës në zgjedhjet e vitit të 2017, si një mbështetje për mua, por mbi të gjitha për të treguar që me fitoren time do të ketë edhe investime të miqve të tij dhe të investitorëve të tjerë britanikë, dhe ja që pas gjithë këtyre takimeve, pas gjithë kësaj kohe, pas shumë vizitave të mikut ton, legjendës e futbollit anglez Brandin dhe miqve të tij të shumtë, tashmë veç po zën fillet e para të investimeve, dhe padyshim që nuk mund të kishte investim tjetër të parë të një legjende të futbollit përveç se në futboll. Pra e nisi me futbollin për shkak të dashurisë që ka për futbollin dhe për shkak të dashurisë time që kam për futbollin, sikur deshi që ta bëjmë një bashkëpunim të tillë pikërisht në fushën e futbollit, por mbi të gjitha tashmë kjo është bërë edhe për arsyen tjetër, sepse Ferizaj, por në përgjithësi edhe Kosova tashmë është antare UEFA-s dhe FIFA-s, dhe tashmë po shihen edhe sukseset të vetë reprezentacionit të Kosovës, por edhe të klubeve kosovare, siç ishte edhe mbrëm Tirani Kili që barazoi 2-2 në ndeshjen në udhtim, dhe kjo sigurisht se kërkon një qasje të re, kërkon një angazhim të ri, dhe duke parë këtë, unë angazhimet që kam bërë, kam dashur që t'i jap këtë drejtim, pra Ferizajt, këtë drejtim klubit të futbollit Ferizajt, dhe kemi gjetur një mik i cili do ta bëjë këtë, por mbi të gjitha ne kemi dashur që të ketë edhe kapital të përzierë, dhe
aksionet tashme që do jenë pjesë e transformimit respektivisht e privatizimit të klubit të Ferizaj do jenë me kapital të përzirë pra britanik, pra të Mbretërisë së Bashkuar, të zotit Brandin dhe miqve të tij dhe të kompanive më të fuqishme vendore pa përjashtuar që në ndërkohë të ketë kompani të tjera apo edhe qytetarët e tjerë të cilët dëshirojnë që me kapitalin e tyre të jenë pjesë e aksioneve të klubit të futbollit të Ferizajt. Me këtë rast, sigurisht se është një mundësi e mirë kjo që jam sot këtu, për të falenderu gjitha gjeneratat e futbollit, klubit futbollit të Ferizajt, madje edhe ata që nuk janë në mesin tonë, të cilët do të donin që të jenë në këtë ditë ku do të shënonin një etapë të re, një epokë të re për futbollin Ferizajt, por sigurisht se me lavdinë e tyre në do të ecim tutje dhe gjithmonë duke kujtuar atë punë, atë angazhim edhe atë dijes të faneles që kanë bërë për klubin e futbollit dhe për tifozët Ujqit në Ferizaj. Mjaft e vërtet, natyrisht ka shumë çka për të biseduar rreth kësaj teme. Por e rëndësishme është që pra klubin e futbollistik të Ferizajt do të kemi shumë shpejt mundësi ta shohim edhe në Evropë dhe me gjitha pse jo sukseset që do të kenë, siç kanë vazhduar deri sot. Kryetar, meqense se ju kemi në studio për të biseduar për projekte të shumta në komunën e Ferizajt, qyteti Ferizajt pra doli të jetë edhe qyteti i cili shqiptoi më së shumti gjoba sa i përket mjedisit, një çështje që është mjaft preokupuese në vendin tonë, si rezultat i një raporti të publikuar së fundmi nga Let's Do It Kosova. Një gjest shumë i mirë. Faleminderit për vlerësimin. Vërtet puna e kryetarit, respektivisht përgjegjësitë publike në nivelin lokal, si adresë e parë, suport e parë e shumë kërkesave të qytetarëve, kërkojnë një angazhim dhe një energji të shtuar dhe një angazhim shumë dimensional. Dhe padyshim që njëra ndër fushat të cilat ne kemi qenë të përkushtuar dhe kemi treguar politika konsistente, padyshim se është edhe politikat mjedisore dhe madje ne kemi pasur angazhime nga më të ndryshmet sa i përket çështjeve mjedisore. Por një ndër angazhimet, një ndër drejtimet që ne kemi bërë në kuptimin e politikave mjedisore sigurisht se kanë qenë edhe shqiptimi i gjobave dhe ne nuk krenohemi me atë se kemi shqiptuar shumë gjoba, sepse nuk do të ishte mirë që ne të shqiptonin shumë gjoba se përket çështjeve. Po nga njerë pa bërë këtë dhe nuk ishin rezultate. Po sigurisht edhe ne nuk do të ndalemi, do të shqiptojmë edhe gjobat e tjera, por së pari ne kemi vepruar me tërheqje të vëmendjes, me tërheqje të vërtetëve të ndryshme ndaj qytetarëve apo operatorëve të caktuar të cilët kanë bërë ndotje mjedisore, por esenca e asaj që dëshirojmë të themi përmes këtij mesazhe apo përmes kësaj porosie, përmes shpërndarjes së gjobave mjedisore është se ne nuk do të kursejmë askënd, sepse mjedisi na takon të gjithëve, ne nuk kemi shumë hapësira të gjelbërta, ne nuk kemi shumë ambiente të pastrata dhe ajo që ne na mbetet është pikërisht të kujdesemi për ato që kemi dhe në të njëjtën kohë të ndërtojmë edhe hapësira të reja. Sigurisht pra që ne nuk kemi të fokusuar vetëm në një pikë siç e potencova, por jemi të angazhuar që të kemi edhe projekte të caktuara dhe padyshim që kemi edhe mbështetje të Ministrisë së Planifikimit Hapësinor dhe të Mbrojtjes së Mjedisit. Madje disa ditë më parë ne kishim edhe ministrin e Planifikimit Hapësinor dhe Mbrojtjes së Mjedisit, zotin Matoshi, me të cilin u pajtuam që të kemi në zhvillim për 3 projekte shumë të rëndësishme për komunën e Ferizajt, të cilat do jenë në vlerën për 1 milion euro. Gjithashtu ne, se ka pasur edhe angazhime të shoqërisë civile lidhur me degradimet të caktuara të një parku, më lejoni që të shfrytëzoj këtë mundësi të them se pikërisht aty ku ka pasur angazhime të shoqërisë civile sa për të sqaruar ata, sa për të njoftuar ata dhe sa për të siguruar qytetarët e komunës së Ferizajt se ne jemi të përgjithshëm në politikat mjedisore. Unë kam një ide, projekt për atë zonë ku madje në parkun që do të ndërtohet aty që në seancën e ashme të kuvanit ne do të kemi edhe shpërndësime të disa parceleve aty ku ka pronar në këtë rast shoqatës së pensionistëve. Do të kemi projektin e ndërtimit të një parku i cili do të jetë mushkëri i qytetit sepse do të jetë një prej zonave më të rëndësishme, por sigurisht se duhet kohë për atë projekt sepse do të... Por që është mëse i nevojshëm. Gjithsesi se është shumë i nevojshëm, por në atë hapësirë për momentin ne kemi edhe spitalin e Ferizajt, kemi edhe qendrën kryesore të mjekësisë familjare, edhe ne jemi duke bartur tashmë këto 2 objekte të rëndësisë shëndetësore në
hapësira të tjera dhe pastaj me të shkuar atje do të lirohen të hapësira dhe ne do të ndërtojmë një park ku në mesin e këtij parku do të qarkulloj edhe një pjesë e lumit në Redime, i cili tashmë në atë pjesë është i futur në gypa, por që ne me projektin që do e zhvillojmë do e qesim mbi sipërfaqe të tokës në mënyrë që ai park të jetë edhe më mirë. Por ajo që është mbështetëse nga ona e politikave midisore është edhe se ne kemi hequr edhe shumë deponi të egra, madje afërsisht 200 deponi të egra, dhe si rezultat i këtyre politikave ne kemi pasur edhe mbështetje financiare, sepse si rezultat i performancës së mirë që kemi pasur si komunë e Ferizajt, tashmë kemi siguruar edhe fonde për 800 mijë euro, të cilat po ashtu do jenë të implementueshme në kuadër të projekteve pikërisht mjedisore. Kryetar, do të kemi shumë pika që do të prekim për shkak edhe të kohës e limituar, natyrisht që do t'i prekim shumë shkurt. Një lajm tjetër i mirë i komunës së Ferizajt është edhe hapja e qendrës së inovacionit dhe ndërmarrësisë. Si e komentoni ju këtë lajm? Që është mësej nevojshëm në këtë kohë. Po, hapja e qendrës së inovacionit dhe ndërmarrësisë tregon më së miri se në politikë diçka që është zotim, diçka që është premtim dhe duhet mbajtur. Dhe qeverisja ime përmes këtij shembulli dhe përmes shumë shembujve të tjerë para qendrës së inovacionit, por edhe pas qendrës së inovacionit, është për të treguar se fjala e dhënë, premtimi dhe zotimi ai duhet të realizuar. Dhe padyshim se qendra e inovacionit ishte një ndër zotimet e mia, ishte një ndër premtimet e mia, dhe ja që për më pak se një vit e gjysmë qeverisje tashmë është realizuar, dhe unë po besoj që hapja e qendrës së inovacionit dhe të ndërmarrësisë tregon më së miri atë se çfarë qëllime ka qeverisja ime. Qëllimi im kryesor është që ne këtë vend ta bëjmë atraktiv, ne këtë vend ta bëjmë të jetueshëm dhe ne këtë vend ta bëjmë sa më ambicioz për të realizuar qëllimet dhe ambicet e tyre të rinjt dhe të reja tona. Dhe sigurisht se një mundësi e mirë për të realizuar ambicjet e tyre, projektet e tyre, hapjen e bizneseve të reja, startupet, është pikërisht qendra e inovacionit dhe ndërmarrësisë. Sigurisht se kjo tashmë është në fillet e saj, por unë po besoj se dal nga dal edhe në bashkëpunim me Ministrinë e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë do të zhvillohet dhe do të jetë një mundësi e jashtëzakonshme për të gjithë të rinjtë dhe të reja që janë inovative dhe të cilët dëshirojnë që të hapin biznese të reja përmes kësaj qendre të inovacionit. Në komunën e Ferizajt, këtë vit janë ndarë edhe një shumë prej 5 milionë eurosh nga Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit për investime në fusha të ndryshme, apo jo? Një mundësi e mirë edhe kjo nga Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit. Sigurisht se pasi që po flasim tash për mbështetjen nga ana e Ministrisë së Rinisë, Kulturës dhe Sportit, vërtet duhet bërë një falënderim edhe për ministrin Gashi që ka qenë mbështetës ndaj projekteve të mia, por mbi gjitha edhe falënderim edhe për qeverinë e Republikës Kosovës se sapo përmendëm edhe projektet në fushën e mjedisit, por edhe projektet e tjera të fushës infrastrukturore, dhe këto gjitha projekte po më mundsojnë mua që të realizoj platformën time qeverisë, respektivisht transformimin e madh që i duhet Ferizajt, sepse Ferizaj është qyteti, respektivisht komuna më e transformuar në dekadat e fundit në nivel të Republikës së Kosovës. Dhe duke qenë kështu, duhet të pasur edhe politika dhe projekte të përgjithshme të cilat përshtaten me këtë dinamikë dhe me këtë ecje të Ferizajt, sepse në cilat fusha do të përqendroheni më shumë? Po më shumë ne në fakt kemi projekte caktuara të cilat do jenë pjesë e këtij 5 milionë, dhe padyshim ajo që duhet veçuar në kuadër të këtyre projekteve është ndërtimi i qendrës multifunksionale. Ne po besoj se gjatë kësaj jave do të shpalosim para shtetarëve projektin e qendrës funksionale dhe pastaj po zhvilluar procesin e tenderimit të saj, ku do jetë një qendër jashtëzakonisht e bukur dhe e cila do jetë në kompleksin e këtyre qendrave që ne i kemi ndërtuar aty, duke përfshirë edhe qendrën e inovacionit, qendrën rinore, qendra kulturore, teatri Adrian Abdullah, do jenë në një perimetër të afërt, sepse dëshirojmë që të kenë qasje të mirë dhe të kenë funksionalitet dhe mbi gjitha qytetarët të jenë afër gjitha këtyre qendrave. Gjithsesi, në kuadër të projekteve kulturore dhe sportive janë edhe ndërtimi i fushave të tenisit, pastaj renovimi i objekteve të ndryshme kulturore, të cilat edhe ato që paraqesin edhe trashëgiminë, të cilat kanë gjetur mbështetjen e ministrit Gashit dhe të Ministrisë së Kulturës, por e rëndësishme po ashtu është edhe ndërtimi i pishinës gjysmë olimpike, që unë po besoj se tashmë do të fillojnë procedurat e tenderimit dhe do të gjejë dritën e realizimit edhe projekti i pishinës gjysmë olimpike. Pra, kemi të bëjmë me investime të mëdha në fushën e sportit dhe të kulturës, por këtu nuk do të jenë
projektet e vetme, do të vazhdojnë edhe projektet e tjera, madje ashtu siç e nisëm në fillim me sportin, ne po besojmë që pas privatizimit të klubit dhe pas fitimit të këtij projekti ambicioz me investitorë britanik të zhvillojmë edhe komplekset e tjera sportive të cilat do i përgjigjen kërkesave të të rinjve, por mbi të gjitha edhe aspiratave evropiane për përfaqësim dhe profesionalizëm të sportit. Shumë mundësi të mira, kryetar. Flasim pak për ecurinë e projektit Bashkimi i Qytetit. E dim se është komentuar shumë se janë ndërprer punimet. Unë personalisht në këto ditë kam qenë edhe në Ferizaj, më duket se doli të jetë kundërta, vazhdimet duket se po bëhen. Projekti Bashkimit Qytetit është një projekt ambicioz dhe është një projekt që ka treguar se ne mund punojmë edhe më ndryshe nga projektet t'i quaj projektet normale, sepse është një projekt i cili ka gjatësinë afërsisht 1 kilometër i cili i tërë do jetë në nën tokë, por ne në thojza kemi qenë të detyruar. Unë po besoj se në vitin e ardhshëm ky projekt do të jetë i përfunduar dhe duke thënë se ky projekt vitin e ardhshëm do të jetë i përfunduar tregon më së miri se duhet të heshten skeptikët dhe ata që kanë dyshuar se ky është vetëm një nga projektet elektorale dhe nuk do të realizohet, por që në fillim të qeverisjes ime unë pikërisht e kam shpalosur së pari projektin përmes dëgjimeve publike, përmes diskutimeve të ndryshme dhe së fundi pastaj edhe përmes sigurimit të fondeve nga Kuvendi i Republikës Kosovës dhe Qeveria e Republikës Kosovës dhe madje dua të them që projekti është duke zhvilluar edhe për te dinamikës, është në hap më përpara se vetë dinamika që është e paraparë në kodët të kontratës që tregon se operatori është duke i përfunduar dhe është duke i kryer punët me sukses. Dhe mbi gjitha tash qytetarët e komunës Ferizajt, por edhe ata që e vizitojnë Ferizajn janë duke e parë dhe e shohin që ajo që ne kemi prezantuar dikur në Facebook është pikërisht ajo që është duke ndodhur në Ferizaj, sepse ata mund të futen në disa nga hapësirat e këtij projekti dhe mund të shohin se është një projekt jashtëzakonisht i bukur që është në fakt edhe projekti unik, është projekti i vetëm që realizohet si i tillë në gjithë Republikën e Kosovës, por mbi gjitha është edhe projekti i sigurisë, është projekt edhe i funksionalitetit të Ferizajt, por mbi të gjitha edhe i transformimit urban që thamë se është në vazhdimsi për të bërë në Ferizaj. Se i përket atyre zërave se ka pasur pengesa, nuk ka pasur pengesa të tilla, madje ne kemi pasur takime të vazhdueshme dhe kemi takime të vazhdueshme me hekurullat e Kosovës, sepse një pjesë e këtij projekti është në pjesën e pronës që është në zotërim të hekurullat të Kosovës, por kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me autoritetet e hekurullat të Kosovës dhe madje edhe ata janë të fascinuar me projektin që është duke zhvilluar, por pengesat të ndonjë natyre çfarë do të qofshin që kanë qenë pjesë e spekulimeve nuk ka, përkundazi ne jemi afër nënshkrimit të një memorandumi me hekurullat e Kosovës, ku pjesë e memorandumit do të jenë të gjitha mosmarrëveshjet e qeverisjeve të kaluara, sepse dëshirojmë që të mos kemi konflikte gjyqësore, por t'i zgjidhim përmes memorandumit, sepse jemi në Kosovë, duam Kosovën, ne duam zhvillimin e saj dhe ne nuk kemi nevojë të kemi konflikte të së kaluar, sepse është fjala për atakime, ankesa në kuadër të institucioneve gjyqësore që datojnë qysh nga vitet 2009, 2014, 2016 dhe ne dëshirojmë që pikërisht të gjitha ato konflikte t'i përmbledhim me një memorandum dhe që të zhvillohen edhe projektet e tjera, sepse ne kemi edhe 3 nënkalime të tjera në kuadër të projektit të përgjithshëm të Bashkimit të Qytetit, të cilat duhet të kemi bashkëveprim, bashkëpunim dhe bashkëkoordinim të punëve dhe të projekteve. Urojmë që deri tash në vit kryetar të finalizohet projekti dhe të diskutojmë pastaj për gjithë finalizimin. Unë po besoj që në pjesën e dytë të vitit, respektivisht në fund vitin e 2020-s, projekti do jetë gati nëse nuk ndodh diçka krejtësisht e paparashkuar. Një pjesë tjetër e rëndësishme është edhe ndërtimi i spitalit të ri rajonal në qytetin e Ferizajt, në komunën e Ferizajt, që deri kur kanë arritur punimet, në çfarë niveli janë? E para, spitali i Ferizajt është mbyllje një odisejade dhe vënie e drejtësisë për shkak të padrejtësive të dekadave të caktuara që kanë ndodhur me Ferizajn. Dhe mua me vjen mirë që me të marrë detyrën e kryetarit të komunës ka marrë gjithë mbështetjen nga Ministri i Shëndetësisë, zoti Urani Smali, për shkak dua të falenderoj, sepse falënderimi i takon atij edhe për faktin se ka siguruar mjetet e nevojshme për të realizuar projekte, sepse ne e dimë në Kosovë dihet ndonjëherë fillimi i projekteve të caktuara, por nuk dihet fundi kur do të ndodhë.
edhe demonti I këtyre projekteve është pikërisht spitali I Ferizajt, I cili nuk ka pothuajse një vit që ka filluar dhe tashmë është në katin e 6 që është duke ecur ndërtimi, por nga ajo që unë kam si pjesë e bashkëpunimit me ministrin zotin Uranis Osmali, ne po besojmë që shumë shpejt do kryhet I tëri, pjesa e ndërtimit të vrasht si quhet dhe pastaj do jetë edhe pjesa tjetër e punës në kuadër të Spitalit Regional të Ferizajt, sigurisht edhe blerja e pajisjeve dhe sipas planifikimeve mendohet që në vitin 2021 të përfundoj gjithçka sa I përket Spitalit Regional dhe unë po besoj se kjo të shërbej në radhë të parë për qytetarët e komunës Ferizajt, për qytetarët e regionit të Ferizajt, por gjithsesi se do jetë një mundësi e mirë dhe kushte më të mira të punës edhe për stafin që është aty stafin mjekësor deri te mjekët e fushave të ndryshme të cilët do jenë pjesë e angazhimit të Spitalit Regional. Por duhet falenderoj ministrin Uranis Mali edhe për një arsye tjetër se krahas ndërtimit të objektit të Spitalit Regional të Ferizajt janë duke ndërtu, respektivisht janë duke u siguru edhe resurset njerëzore, sepse vazhdueshëm ka pasur shtim të numrit të punëtorëve nga profile të ndryshme, duke kriju pra mundësi që pastaj kur të vendosëm në Spitalin Regional të jetë I tëri I kompletuar si me pajisjet e po ashtu edhe me resurset njerëzore. Këtë vit u bë dhe inaugurimi I varrezave të qytetit në fshatin I vjetër, një tjetër sukses në komunën e Ferizajt, apo jo, kryetar? Shumë lajme të mira kemi bërë. Temat që qenë kanë dhe pyetje që qenë kanë të përzgjedhura, gjitha kanë qenë temat të cilat kanë qenë në tavolinën e kryetarëve për një kohë të gjatë. Dhe kanë pasur një histori të gjatë dhe sigurisht se shumë herët, madje qysh në mandatin e kaluar timin në vitin 2012-2013, por nuk u vazhdua I projekt dhe pastaj kishte të lashe të shumta, u kaluan 4 vite të tëra, por mua më vjen mirë që ne kemi zgjidhur tashmë këtë problem dhe kemi siguruar një sipërfaqe afërsisht prej 30 hektarëve në një zonë e cila është shumë e përshtatshme për gjithë qytetin e Ferizajt dhe ne kemi një projekt po ashtu edhe aty shumë ambicioz sepse dëshirojmë të tregojmë një kulturë tjetër për paraardhësit tanë, respektivisht për ata që ne I përcjellim në botën e amshuar dhe sigurisht se është një projekt që do të kushtoj, do të jetë një projekt dikun afërsisht 1 milion euro, por që ne dëshirojmë që hapësirën e varrezave të qytetit praktikisht ta shndrojmë në një lloj parku, por e veçanta nuk është vetëm te zgjidhja e problemit që ne kemi bërë për qytetarët tanë, respektivisht komunitetin tonë me gjetjen e parcelës për varrezat e qytetit që tash se ka një hapësirë për 30 hektarësh, por e veçantë është sepse do të jenë të vendosur, respektivisht do ta shfrytëzojnë këtë hapësirë të gjitha komunitetet fetare të komunës Ferizajt, madje ne gjatë vizitës që kemi pasur së bashku me gjithë klerin fetar të Ferizajt duke përfshirë edhe klerin ortodoks, klerin katolik, klerin musliman, pra ka qenë diçka e veçantë dhe unike që të bëhet një vizitë e tillë në hapësirën respektivisht në parkun e varrezave të qytetit të Ferizajt nga kleri fetar që është dëshmia më e mirë edhe për vetë shqiptarët që kemi diverzitet edhe kulturor, edhe etnik, po edhe fetar. Kryetari, jemi krejt ndoshta në fund të kësaj bisede dhe si është atmosfera në Ferizaj në këtë muaj të verës dhe çfarë aktivitete keni përgatitur ndoshta për gjithë bashkëdhetare, sepse ata mezi presin që të vinë muaj të verës dhe të vinë dhe të festojnë në vendlindjen e tyre. Jeni kujdesur ju për këtë pjesë? Çfarë keni ofruar? Apo çfarë do të ofroni? Ferizaj ndoshta mund të dukemi subjektiv kur e themi, por vërtet për nga ngjarjet që zhvillohen është një lloj kryqëteti kulturor. Edhe sigurisht se duke qenë kryqëtet kulturor, ka dhe manifestime të shumta që kanë të bëjnë edhe me ardhjen e mërgjimtarëve tanë, respektivisht të diasporës, të cilët veç tashmë kanë filluar të vinë dhe që ne kemi përgatitur ngjarje të ndryshme, madje ne kemi një organizim ditët të diasporës, po për te ditëve të diasporës do të ketë edhe angazhimet e tjera dhe respektivisht projektet e tjera të cilët do të bëhen enkas për ta. Ferizaj, siç e dini dhe siç e përmenda quhet, është një lloj kryqëteti kulturor për faktin se organizon vërtet projekte nga më të ndryshmet. Ne edhe në kuadër të manifestimeve për 12 qershorin, ditën e shtrimit, kishim një organizim të jashtëzakonshëm ku kishim orkestrën simfonike të radio-televizionit shqiptar, që është hera e tretë që vije në Ferizaj. 2 herë të tjera ka qenë në mandatin e kaluar se kam qenë kryetar dhe tash
tash për shkakun se kishim vitin jubilar të çlirimit të Kosovës dhe të komunës së Ferizaj, ku ishte një koncert ku kishim emrat më të njohur të muzikës dhe të artistëve të gjithë kombit shqiptar, dhe ne do të vazhdojmë aktivitetet të tilla, sigurisht se do të kemi edhe një festival, sikur ishte vitin e kaluar, festivali i Elbar, ku do të ketë emra të artistëve dhe që do të jetë pikërisht në kohën kur do jenë pjesa e diasporës dhe mëngimtare në Ferizaj, por po ashtu jemi në bashkëpunim edhe me disa nga këngëtarët, respektivisht artistët e Ferizajs, dhe do të fiksojmë një ditë, një datë ku ata do të performojnë para grupeqarëve dhe njerëzve tonë në diasporë si vlerësim për punën, për angazhimin, por mbi të gjitha për mirëseardhjen e tyre në Ferizaj dhe në Republikën e Kosovës. Kryetar, ne të falenderojmë shumë. Ne gjitha këto aktivitete mundohemi që me i përcjell edhe në programin Mëngjesit. Atje kemi edhe kolegun tonë Driton Ramadani, i cili vazhdimisht bën edhe lidhje të drejt për drejta, ku pas pak do të kemi do thotë edhe një lidhje ku do flasim për festivalin Mural Fest që nis sot në Ferizaj. Po, festivali Mural Fest është në kuadër të shumë festivaleve që zhvillohen në Ferizaj, por padyshim që më së shumti festivali muraleve i fle Ferizajt për faktin se edhe Ferizaj njihet me muralin e saj që është një lloj identiteti i Ferizajt, por harrova të përmend që ne shënuam edhe ditën e 4 korrikut, jo vetëm ditën tonë të çlirimit, por ditën e pavarësisë, dhe gjithsesi se ne jemi falënderues edhe ndaj ardhjes prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës së dy këngëtarëve dhe artistëve tanë, zonis Merita Alilit dhe zotit Raif Hysenit, të cilët performuan po ashtu në sheshin Adem Jashari në Ferizaj, edhe zbashku me ta ishin edhe miqtë amerikanë të cilët performuan pikërisht në ditën e pavarësisë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilën ne si qytetarë të gjithë ndjejmë. Kryetar, faleminderit shumë që ishit pjesë e programit Mëngjesit. Faleminderit ju për ftesën dhe mundësinë. Do të qëndrojmë brenda qytetit të Ferizaj, do të lidhemi drejt për drejt tani me kolegun Driton Ramadani, ku do diskutojmë pikërisht për festivalin Mural Fest, i cili nis sot, të kuptojmë se si është atmosfera në Ferizaj. Driton, mirëmëngjesi.